kemi kriju rrethana që këtu është edhe puna edhe jeta. Hajde jetoni, tu i punu në Kosovë. Është kjo thirrja Hamdi Malushaj për diasporën, e cila shpesh e sheh vendlindjen si një opsion të pamundur për t'u kthyer. Afaristi Malushaj ka kaluar vetë një kohë të gjatë në Mërgjem, duke punuar punë të ndryshme krahu, megjithse në Kosovë studioi në Fakultetin e Makinerisë dhe Termoenergjetikës. Një punë që mundesh me bo me laps në vend tonin, atje është lopata laps. Këtu është lapsi, këtu je ti, ai që mundesh me bo punë të rëndësishme për vendin tonë, edhe krijimtaria jote, si bashkëdhetar atje, përveç që mirëqenia jote si sigurohet këtu dhe vepra jote jetë pjesë e vendit tonë. Objektin që e marrën ti atje, atëherë është i këtuhit nëse ki marru këtu. Duke parë mundësitë që Kosova ofron, Malushaj hapi kompanitë që ofrojnë shërbime të ndryshme kryesisht në bashkëpunim me kompani gjermane, Eurotarget dhe XXL, duke mundësuar mbi 1200 vende pune nëpër qytete të ndryshme të Kosovës. Sot kompanitë që drejton ai janë bërë një udhëtimi për shumë bashkëdhetar që jetojnë jashtë vendit, veçanërisht në Gjermani. Diaspora është potencial i madh, ka know-how të madh që ka marrë në botën e jashtme. Ajo është një pasuri e madhe, ju duhet guximi me vendos për me përvu jetën këtu, le të vinte investimet e tyne. Puna është këtu ma e dinitetshme, ndoshta se në vendin e huj. Malushaj e di nga përvoja personale se çfarë do të thotë të punosh në Gjermani, por edhe se çfarë mund të ndërtohet në Kosovë. Kur jam shku në herë për me bot dhe parë nuk kam punu. Edhe jam konë në kohën e keqe të luftës, kam punu punë trona fizike. Asnjëherë që jam luhat, asnjëherë edhe atje në kanal, në lupat, edhe i dhonu më bëllë shumë i pa konsiderat, ku në atë moment unë edhe që kom menue për ditën e sotme që unë kom me më rinjë edhe në vend të amin, kom më shku edhe kom me më rinjë edhe shpia djegne, me do druna e kom menu për me jetu në vend të amin, për me kriju në vend të amin. Edhe më ka dalë e vërtet, ondra jeme, po ja kom bu për çdo ditë hizmetin. Një tull në kala, për çdo ditë kom punu për qëllim. Edhe kemi arrit mirë, këtë që i njohun atje në Gjermani që i kom pa, e jom përshëndet me ta, e jom ma mirë sa ata atje. Ai nuk e sheh dallimin mes dy vendeve si një hendek të pakapërcyeshëm, por si një mundësi për të aplikuar mësimet e marra jashtë në zhvillimin e vendit të tij. Veç kur e kom pas edhe Gjermanët zinë me ujtë në zetë, nuk bujnë diçka tjetër, të gjitha mundësitë të tërë kom pa këtu. Gjithçka e kom pas që na këtu mujnë me bohe, ajo që bëhet në Gjermani. Nga një ëndër personale një ndryshim të prekshëm, kur themeloi kompanitë, Malushaj e pa qartë potencialin që kishte Kosova. E kem pas mundësi me shndru në ambientet çfarë po ishini këtu, edhe kafe me pi, po edhe punë me bo. Edhe ka dalë shumë mirë, ka dalë thuja se në parashikime, nuk o koma pak se që jemi sot, edhe në parashikim kështu kemi menue, kur e kemi themelue, e kemi pa këtë potencial. Sipas tij, një ndër sfidat më të mëdha ka qenë të fitohej besimi i kompanive të mëdha gjermane në tregun ballkanik. Për shumë vite Kosova shihej me dyshim në aspektin profesional, por ai ka thyer këtë perceptim duke ndërtuar një reputacion të fuqishëm në tregun ndërkombëtar. Rritjet më të mëdha i konsiderojmë pothuajse në fitimin e besimit të kompanive të mëdha në Gjermani. Ajo ka qenë sfidë e madhe, me na besu neve në tregun ballkanik, Kosovë ka pas shumë dilema, a mundem na me qenë ata që mund me kry punë për kompanitë të mëdha. Këtu kanë qenë ato sfidat e mëdha. Malushaj e thekson se shumë bashkëdhetarë të tij që jetojnë jashtë nuk e kanë informacionin e duhur për zhvillimet në Kosovë. Ai inkurajon ata që të marrin guximin të provojnë një jetë këtu, duke mos e parë vetëm si një mundësi pune, por si një mundësi për të ndërtuar diçka që ka vlerë dhe ndikim të drejtë për drejtë në vendin e tyre. Për çdo ditë Kosova është më mirë se dje, për çdo vit më mirë se vitin e kaluar. Gjithçka është më mirë. Pjesa që i bëjmë na keq është e dhunshme pak. Hajdeni këtu, përveç mirëqenies, edhe objektet, projektet e mëdha bën vlerat vendit juaj. Pej bashkëpunëtorëve të mirë të kthejmë për një jetë më të mirë në Kosovë, kam marrë edhe prodhu mesazhi më mirë këtu se atje. A ki me najt, po gjithë, kur s'kom kthy. Hamdi Malushaj është shembulli i mirë që dëshmon se Kosova është vend i mundësive dhe ku mund të ndërtosh një të ardhme të sigurt,
Për ata që ende hezitojnë, motoja fushatës së kompanive të tij lansuar më 17 shkurt është e qartë: Qëndro ku të flan zemra, dedikuar për mërgjimtarët dhe punëtorët e rikthyer në vend.